Me rastin e 123 vjetorit të lidhjes së shqiptare të Prizrenit dhe ditës së çlirimit të qytetit, Komuna e Prizrenit mbajti një serë aktivitetesh e ndërtohet dhe panairin e librit, në të cilin morën pjesë shumë shtëpi botuese nga vende të shqifuese, ku për herë të parë në organizimin e Komunës së Tuzit u paraqiten veprat e autorëve tonë nga Malësia në këtë panair që ishte mundësi e mirë reprezentimit të veprave nga krijuesit tonë. Si përfaqësues të Komunës së Tuzit, në stendin e këtij panajiri ishin shefi zyres për bashkëpunim me diasporën Mark Lutgjonaj dhe Kristian Gjokaj, ku zoti Lutgjonaj, një herësh edhe autori disa veprave në gjuhën shqipe, u dekorua me çmimin e dytë si përfaqësues i krijuesve të Tuzit për veprimtari artistike dhe kombëtare. Fillimisht do të filloj për çmimin, nuk është një çmim i cili ka ardhur drejt për drejt për kontributin tim personal, me gjithë se është dhe në ashtu, por është falë punës tonë si institucion, edhe normal se dhe falë punës time. Ftesa për të marrë pjesë në panajirin e Prizrenit, panajirin 21, të Prizrenit, erdhi në zyrën e sekretariatit përveçërisë lokale dhe vendosa të shkoj unë me një kolegun tim dhe atje prezentuam shkrimtarët malësor, pra nga komuna jonë, sa patë mundësi të mblidhnim librat e tyre, në mënyrë që duke mos pasur një shtëpi botuese në Tuzë, e cila do t'a bënte një gjë të tillë, vendosim që mos të ngecim pa u përfaqësuar në këtë panajir. Dhe e bukura e kësaj ishte se ne ishim e vetmja komun, që përfaqësuashim si komun, dhe në fakt kur u bë ndarja e çmimeve, ata donin danin dy çmime. Një për shtëpinë botuese dhe një për autorin, sepse ishin dy kompeticione, themi kështu, autort, do të dalonin tre autor dhe do të dalonin tri shtëpia botuese. Mirë po, tek rasti i Komunës Tuzit, ata nuk patën shtëpi botuese dhe u vendosin që të përzgjedhin një libër apo një autor dhe ata i morën nga një ekzemplar, juria preferën nga tre antarë dhe ma dina e zgjatën qëndrimin atje, sepse ne kishim vendosur që të nisëshim dhe vendimi juris sa po ishte marë, ne nuk ishim djeni dhe na thanë që duhet të jeni këtu sepse keni fituar çmim. Kjo për ne nuk disha se është çmim personal, nuk e dija, mendoja se ishte një çmim i komunës, mirë po kur juria dha verdiktin e vetë, për mua ishte një kënaqësi e madhe, sepse ashtu si që shkruan edhe te çmimi është bashkë në vitin me rastin e 143 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe është një nder i madh sepse gjatë kohës kur po vizitoja muzeun e lidhjes Prizrenit, shtëpinë e lidhjes Prizrenit, aty pash figurat tona nga Malësia të cilat morën pjesë në lidhjet Prizrenit dhe tash në kohë paqet, në kohë ku kemi dy shtete shqiptare, ku edhe ne si komunë përfaqësohemi të lirët, mund të bëjmë bashkëpunime kaq të bukura siç janë panajiret e librave dhe ngjashëm. Pra ishte një kënaqësi e madhe fitimi ose pranimi i këtij çmimi. Kështu që e kishtë të pipë botuese nga të gjitha treva të shqifojse apo jo, ishte organizimi bukur dhe do të di se sa ishte interesimi për ato botimet pikrisht pra nga autorët nga Malizi. Po është interesant sepse në Kosovë kemi një themi një lidhje shpirtërore me Kosovën. Dhe ata cilët e kanë vizituar panajirin, nuk ka që një panajiri madhë, për shkak të edhe të pandemisë dhe kushteve, mirë po ata cilët e kanë vizituar panajirin, nuk e kanë anashkaluar asë njëherë këndin tonë, edhe madje ne kemi pas bërë edhe një marveshje edhe me autorët nga këtu që
se cili që të blejë një libër do të fitoj nga kompletin e gjithëve të tjerëve, ma dje ne i kemi falur. Ditën e fundit i kemi falur, edhe ditëve tjera kur i kemi parë se diku i vërtet për intereson, ose një autorin, ose diçka e tillë. Mirë po, unë i them që gjithë libra që i kemi quar atje, po thuj se gjithë i kemi shpërndar, dhe kjo është e bukura, sepse jo vetëm meta, por i kemi dhuruar edhe njerëzve të kulturës, të cilët i kemi hasur. Pra, mendoj se është një ide e qelluar ky lloj bashkëpunimit përmes librit. Edhe prej kësaj vizit, sepse është hera e parë që marr pjesë si përfaqësues i shkrimtarëve, ta them ashtu, të Malsis, është ide e bukur që edhe ne ta kemi formalisht, të paktën, formalisht ta kemi një shtëpi botuese e cila dal nga dal, do të vinde duke u rritur dhe duke qenë një amz e librave të malësorve, pra të shqiptarve këtu në komunën e Tuzit. Dhe pastaj nuk do të kishim me nevojë që të shkojmë ne si përfaqësues të komunës, po do të shkonte një shtëpi botuese. Gjithsesi është bukur që të kemi përfaqësues nga komuna për herë të parë, pasi që dim që viteve, ndoshta më përpara kanë qenë fondi për pakica, apo kush do të çojë ka prezentuar këta libra, por duhet të di se si e bëhet ju për zgjedhjen me kë bashkëpunuat pra nga autorët të shqiptarë në Maltezi, si mirë pritën ata këtë? Ne bashkëpunuam vetëm me autorët këtu, në Tuzë. Pra ne nuk përfaqësuam, ne ishim ftuar si komunë. Dhe më habit pak fakti përse nuk ishin të pranishëm të Ulqinit, sepse ata kanë një ma shumë organizim, ata kanë shoqata, ata mund të ishin prezent me prezentimin e librave, dhe pse jo, ta bënin këte edhe në emrin ton, sepse ata janë shoqatë e cila mund ta bëjë këtë gjë. Mirë po, ne shkuam thjesht me autorët cilët mund t'i grumbullonim librat e tyre, dhe ishim me 7 ose 8 autor, dhe mendoj se për fillim është mjaftuosh. Me gjithë se di se nuk ka edhe shumë autor tjerë në Malsi, bukura do t'ishte që atje t'ishim në një stend si shqiptarët e Malit Zi, ose Mali Zi, por kështu ishte, dhe mendoj se nuk ishte keq, ishte mirë.